Lajmet flash. Senatori amerikan Chris Murphy ka thënë se partitë politike në vend duhet gjejnë një zgjidhje për te kalimin e krizës politike, madje edhe nëse ajo zgjidhje nënkupton sakrifica personale për të mirën e vendit. Këto deklarata Murphy i ka thënë gjatë një fjalimi në Universitetin Amerikan në Kosovë. Murphy më tej ka thënë se nuk ka ndonjë preferencë se cila subjekte do të duhet ta formojnë qeverinë. Senatori në ditën e dytë vizitës në vendin tonë ka takuar edhe zyrtar të shoqërisë civile. Në një ceremoni të organizuar në konsulatën e Kosovës në New York, është nënshkruar marrëveshje për vendosjen e marrëdhënieve diplomatike ndërmjet Kosovës dhe El Salvadorit. Pas njohjes së Kosovës nga ky shtet, lidhja e marrëdhënieve diplomatike ndërmjet dy vendeve është një tjetër hap i rëndësishëm që dëshmon interesin politik për forcimin e miqësisë dhe bashkëpunimit të ndërsjellë. Ka përfunduar darka e lamës, darkë kjo e cila është e organizuar për ndertë përfundimit të punve të mot-motit dhe e cila sjell produktet dhe prodhimet cilësore të bujqve kosovar. Darka e lamës këtë vit është organizuar në Gjakov në ambient të hapur në sheshin Lama e Drithit. Me këtë rast, presidenti Atifete Yahyaga tha se ky manifestim tradicional simbolizon festën e gëzimit të njeriut i cili ka përfunduar të gjitha punët e mot-motit madje si shta ajo gëzimin për bereqetin e tokës. Edhe kryetaria Gjakovës Mimoza Kusari Lila tha se darka e lamës paraqet reflektimin e rëndësisë që ka toka. Nëse vizita e kryeministrit Rama për në Serbi është ende në pikpyetje, agenda është para përgatitur. Vetë kryeministri Rama është i vendosur për të mos e anuluar vizitën, por duket se në dilemë është homologu i tij serb, i cili tha se në fund të javës do të vendosë a do ta pres Ramën apo jo. Sipas agendës që ka nisur të qarkullojë në media, kryeministri Rama do të qëndrojë 2 ditë në Serbi së bashku me delegacionin e përbër nga 14 persona. Ish kryeministri i Britanisë Madhe Tony Blair do të mbrojë Shqipërinë para Komisionit Disiplinor të UEFA-s për akuzat pas ndeshjes ndërprerë kundër Serbisë në Beograd. Kuqezint ngarkohen me dy akuza: refuzim të vazhdimit të ndeshjes dhe lëshimin e flamurit kombëtar shqiptar mbi stadiumin e Partizanit në Beograd. Numri i alpinistëve të vdekur të cilët humbën jetën si pasojë një stuhie të borës në Himalaje ka arritur në 39. Megjithatë, autoritetet nepaleze kanë njoftuar se kanë arritur të shpëtojnë mbi 280 persona tjerë. Alpinistët kanë vdekur pasi gjatë fundjavës u befasuan nga një stuhie borës në një rajon të preferuar për alpinistët. Organizata Botërore e Shëndetësisë në një dokument të saj të brendshëm pranoi se ka reaguar dopt ndaj ebolës në Afrikën Perëndimore. Në dokument nënvizon gabimet serioze cilat janë bërë gjatë koordinimit reagimeve ndaj epidemisë. Ndërkohë në Washington, presidenti Obama ka emëruar ish këshilltarin e shtëpisë bardh Ron Klain për koordinator të luftës për të çrënjosur këtë virus. Aktualisht në bivendin ton po mban moti kthjellët, temperatura më e lartë po lëviz rreth 22 gradë Celsius. Meteorologët edhe për nesër kanë parashikuar të kemi mot të ngjashëm. Ndoqët lajmet flash, ju falenderojmë për vëmendje, miru pafshim.